Shkon, jo kemi lujt edhe pa kapiten, na kemi lujt. Kjo është, a di që i bjen kjo? Kjo, mungesa e kapitenit do mungesa e madhe. Pa dyshim që po. Kështu, do me thonë, starton, Lider. Këta djemt kanë lujt mirë që e kanë zëvendësu kapitenin, nuk mujna me thonë mungesa, so mirë vesh mungesa e Ramonit. Më gjithë merret vesh mungesa e Rahmonit, absolutisht. Do me thonë, edhe gjithë i vështirëson punë trajnerit. Se dihet kalibri. Leadershipi, kalibri, Normal. përvoja, Është tjetër gjë ë, puna Jo, në e thash Amirit, në atë mirë, kuptimin që kemi lujt pa të, edhe duke marrë parasysh mungesën Po, e kemi madhe të tij. lujt, po, kemi Që lujt të aspekt e thash, se nuk e thash që Mungesa e tij është e është- mirë mungesa e Amirit Jo, jo, në këtë ndeshje. Kemi lujt veç, na i ka bo Slovenia 5 raste. Na ka pështu Muriqi. Ju po harroni që Ku qa ka nalë ndë... Po gjithkush është dikush që portieri, do me thonë Aro Muriq nëse ka merita dikush që pe livdoni mbrojtjen. Nëse ka merita dikush për mbrojtjes që na kena marrë këto rezultate, numër një është portieri. Mendoj që edhe që ky Gallopeni u koni jashtëzakonshëm në atë ndeshje, do me thonë që s'disha as më ku po lun. A vjen do me Ka thonë, lu u shumë shndrru.